Besoj që do të ketë një mbështetje ekonomike dhe kushtet tjetër. Vitë 13. Unë nuk do të pajtohem asnjëherë që ky proces të zvarritet, ky proces të rshas në biseda teknike, se unë s'kam besuar kur në biseda teknike me Serbinë, e kam refuzuar me fusnote me çdo gjë që kam dohë gjatë viteve të kaluara. Mbaje në arkiv këtë që të tash. Pra brenda 12 muajsh... Dhe përsëret ma pas 12 muajsh. Po, pris një së tjetë... Dhe këtu flasë nga perspektiva ime. Natërisht. Dhe që të nga kuptojnë shikua si që farë po themi. Ju shpreni besimin e plotë se brenda 12 muajsh duhet ketë dhe do të ketë një marveshje në dretë Kosovës dhe Sërbis me njojë reciproke. Me njojë reciproke, ose krejt këtë proces do të dështoj. Pra, zëtë realiti, për 12 muaj, ose do na njojë Sërbia, ose do dështoj. Procesi dialogut. Shko, Kosova është e vogël. Është e vogël, fuqia jonë është e tillë çfarë është. Dhe fuqia jonë nuk është për ta kërcënuar askënd. Ne dikur kemi kërcënuar në variantin tonë, kemi diskutuar, kemi komunikuar me opinionin edhe të jashtëm dhe të mençëm, të mençëm në rrethana të tjera. Për sot, ne e njohim njëri tjetrin dhe individi si individ nuk e ka fuqinë as me ndërprerje, as me shtyj, as me vendos veten diçka. Unë di që Skënda ka qenë prezent në takimet edhe të Rugovës edhe në Rambuje ka qenë përkthys, edhe ka qenë ministër jashtëm dhe e njef procesin që ka qenë më herët edhe në vazhdimësi. Por, mendoj që nuk ka nevoj me qitë gjokë si në kërkush këto rrethona që jemi. Ne jemi një situatë kur bota është e hallakatur në tërsi. Shiko, kush po merret me çështën, nëse qoftë se ke pa në televizion kon të jashtëm, që flet për delegacionin e Kosovës që ka shku në Washington, atë në rregull jemi. Bota po flet për problemet mes për Ballkan, Greqi, Turqi. Shtetet e fuqishme janë të angazhuara shumë në problemet e tyne. Nuk është koha kur ka qenë Amerika në pozicion çfarë ka pas për zëmë 99. Ne kemi një pozicion të Amerikës tjetër sot. Është, janë fuqizu ekonomikisht, ushtarakisht, edhe fuqi të tjera të cilat bojnë presion dhe janë antarët të këshillit sigurimit. Por unë po besoj në politika larkë pamëse të SBA-s dhe bashkimit evropian që ta heqin rrezikun e konflikteve të mbetutjeshme në Ballkan. Kjo është domosdoshmëri për ata, dhe e dyta, gabimet që janë bërë historike, do të quja, të kohës e kaluar, që nga Kongresi i Berlinit, konferenca ambasadorve në Londër dhe konferenca e paqes në Paris, unë po besoj që me pranimin e pavarësisë e Kosovës, ata që kanë vendosë për këtë kanë reflektuar. Kanë reflektuar. Ne jemi të gatshëm me bashkëpunu me të gjithë, ne jemi të gatshëm edhe me i marrë detyrimet tona si Kosovë, por nuk jemi të përgatitur as të gatshëm që të luajmë rolin e të fortit në ballafaqim me problemet që i kemi. Ne kemi një qendrim. Territori i Kosovës është një dhe i pandar. Pavarësia e Kosovës është shpallur dhe është njohur aq sa është njohur. Dhe ne do të vazhdojmë të punojmë për të mirat e këtij vendi dhe për të mirat e qytetarëve dhe duhet të fortifikohemi fort dhe të përgatitemi për çdo situatë të mundshme që mund t'i vijë Kosovës nga armiqtë e saj nëse rrezikojnë.